Keni parë edhe diversionet e fundit të aktorit të pështirë të rilindjes, i cili bën thirrje për koalicion me Partinë Demokratike dhe me Zotin Basha, që do të thotë nuk gjen më dot dritare shpëtimi, as shpëtim ligjor, as shpëtim politik. Mua këto diversionet e ti, këto aktrimet dhe mashtrimet e ti, më kujtojnë mitin e Amit Matjanit, i cili vrau vajzën e vetë për të shpëtuar nga sigurimi shtetit. E njëjta gjë siç vrau Partinë Socialiste për të shpëtuar nga zullumi, nga oligarkët, nga krimi dhe nga korrupsioni. Tjerë i bindur që ky do të përfundojë një lloj si miti i Amit Matjanit, datë 26 do dalin i përzhëlitur me çitjane, me pelevreke, i tymosur nga tuneli i Surrelit. Me këtë rast, duhet ju them që LSI-ja në qarkun e Beradit del me tre mandate të blinduara dhe këtë do ta shikoni ditën e diel në orën 11, ku mira socialist do të vërshojnë për të pritur zonjën kryemadhi në mitingën përmbyllës në qendër të Beradit. Po kështu, opozita e bashkuar për të parë fiton qarkun e Beradit dhe madje dhe gjithë Shqipërinë. Ne synojmë drejt mandatit të katërt, Partia Socialiste është në gangren të madhe, pasi ju e dini shumë mirë, i shitit gjithë socialistët, e lanë ajër Klosin në Berat, e shitin Asipin, ka përfunduar me fugon, ndërkohë që i premtoi të dytin dhe latë katrin, ashtu si shiti shumë të tjerë, si Musa Ulqinin, Fatmir Xhafën, Shametin të reformës drejtësisë, Pandeli Majkun që e ka lënë me 70% të trupit të rrëzuar në tokë, edhe me shumë të tjerë, Sajmir Tahirin që e la rrugve të drejtësisë qëllimisht, apo edhe shumë socialistë të tjerë si Vasilika Jusi, Arben Çukon që e futi në burg, Ndokën që e futi në burg, Nelin, kryetarin e Bashkisë së Vlorës që e përdori dhe hodhi në rrug jashtë dyrëve të Partisë Socialiste. Unë do të bëj thirrje të gjithë shqiptarëve që ka ikur koha e mashtrimeve, e shantazheve, e presioneve, e çakullit elektoral, e premtimeve për asistenca në këtë muaj të fundit. Ju të gjitha këto premtime dhe këtyre i përbuzni dhe i ndëshkoni me një vot dërmuese me fjerë kundër kësaj të keqe të madhe që ka emrin rilindje dhe s'ka lidhje me Partinë Socialiste. Ju bëjt me dije që në takimet që kanë bërë në gjithë qarkun e Beradit, prej 39 ditësh, sot po shkëputem në mëngjes të erdha këtu për dhënë konferencën e shtypit, për t'ju bërë me dije që deputetët e Partisë Socialiste nuk priten nga socialistët. Edhe Rama do të jetë ditën e premte në Berat. Ju ka dhënë urdhër bashkisë, ju ka dhënë urdhër administratës së shtetit që të marrin secili nga një me vete, sepse mungon fryma, mungon optimizmi, mungon shpresa. E vetmja frymë, shpresë, optimizëm është opozita e bashkuar. Edhe një herë, t'jeni të bindur, të qartë dhe të sigurt. Presionet u ka ikur boja, varfëria është shumë e madhe, gropa e rilindjes është hapur aq shumë me shpopullim, me krim, me korrupsion, saqë vetë do bie në grop. Po e hapë gropën tjetrit, bie vetë në grop. Prandaj, ju bëj thirrje të gjithëve, ndeshmërisht, sinqerisht, rrini të qeshur, me optimizëm, të organizuar, me kurajo, opozita e bashkuar është drejt fitore spektakolare në gjithë Shqipërinë dhe kjo është për të mirën e demokracisë, për të mirën e institucioneve të shtetit, për të mirën e të ardhmes europiane të vendit. PDLSI në 2009-2013 ka qenë koalicioni më solid, ku edhe në qarkun e Beratit u bën qindra kilometra rrugë asfalt, u bën dhjetra e qindra shkolla, qendra shëndetësore, kanalizime, ujësiel, si investime në bujqësi dhe kudo, u dëfishuan pagat e mësuzve, të pensione, u futë Shqipëria në NATO, u bë lëvizja e lirë në Bashkimin Evropian. Të gjitha ngelen hapa mbrapa në këto 8 vjet grop të rilindjes. Së bashku, PDLSI janë më të bashkuar se kur, para zgjedhor dhe pas zgjedhor për ta çuar Shqipërinë drejt integrimit të Bashkimin Evropian, për rritje pagash, për miqenie më të mirë, investime të gjitha me radhë. Ka ikur koha e premtime për aeroporte boshe, për ishull, siç u premtua ishulli i Osumit në Berat, por ka ardhur koha e ndërtimit të boshit të jugut, të lënë gjysmë projekti edhe në Berat, por edhe investime të tjera. Të bashkuar drejt fitore sigurt. LSI-ja është faktori vendimtar, suprem që do të sjellin në pushtet opozitën e bashkuar që do të shërbejë integrimit të Bashkimit Evropian. Ta harroj LSI-n në qarkun e Berat 3 mandate dhe lufton për mandatin të 4. Unë do të thyj Ersin dhe do të jem përsëri opozit me qeverinë nëse nuk do të mbaj premtimet. Vendi ka nevojë edhe për zgjedhje të reja nëse premtimet nuk do të mbahen. Një demokraci solide, parlamenti të jetë me shumë forca politike, qeveria të jetë me përbërje politike, pushteti lokal të jetë pushtet demokratik edhe gjitha institucionet e tjera dhe reforma drejtësie në drejtësi të veja aty ku duhet. Peshqit e mëdhenj duhen brenda. Në burgjet e Shqipërisë keni të varfër me 30 gram drogë, keni të varfër për energji elektrike, për patenta, për gjëra të tjera. Ndërkohë që bosë e krimit lëvizin rrugëve. Bosë e krimit janë oligarkët, bosë e krimit janë qeveritarët, bosë e krimit janë këta
që e morëm qafë këtë vend, e varfëruar, e shpërbulluar, e kriminalizuar. Faleminderit dhe fitoria është e sigurt. Ju përshëndes ditën e diel, në orën 11 në qendër të Beratit, do të skuqet vendi dhe do të jepim mesajin e fitores së sigurt të opozitës bashkuar dhe të lëtsis në qargu Beratit në gjithë Shqipërinë. Qargu Beratit e Shqimajt, ere parë që këtheti djatë dhe kërë bast elektoral, politik, para gjithë media dhe para shqiptarëve. Faleminderit.